Është normal që ne kemi arë në mbështetjen e kërkesave të punëtorëve të sektorit privat. Tani derisa këta punëtorë në këtë temperaturë po dalin jashtë, po kërkojnë pagat të tyre, nuk po kërkojnë lëmosh, dhe përderisa në kanë Kosovës po shihni se partitë politike po premtojnë alamet të realizimesh të kërkesat punëtore, ky është realiteti. Po flasë për pozitë dhe opozitë, këtë gjendje kam pru gjithë ata që jënë sot dhe po krekosën se do të kryojmë kushte matë mira për punëtore, ne imi në gjendje tepër të rëndë. Është një realitet që këta punëtorë po kërkojnë pagën e tyre të muajt djetor, dhe këta mbrapa kemi paralajmëruar qysh vitin e kalumë se ka kesh përdorime, është kesh përdorur njerësa këtyre punëtore. Një punëtor ka punu për dy punëtor dhe mjetet janë këtu. Andaj kërkojmë që ky rektorat t'i zbarë sytë dhe të shëhë realitetin. Ne tani po shihni që sindikata sektorit privat është për çdo ditë më e fortë. Shumë shpejt do të vijë dhe ne do ta bllokojmë tërë sistemin në nivel të Kosovës, sepse nuk mund të qëndrojmë duke afruar lëmosh për pagat tona që ne kemi ardhur dhe po punojmë. Ne po e kryjmë punën tonë. Shteti ka falimentuar në kërkesat e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Tani për tani nuk jemi në një moment që do të kërkojmë një farforme të bëjmë kërkesat. Tani jemi në anë pozicion që kërkojmë një farforme kërkesat tona që ato duhet realizohen. Nuk jemi ata që kërkojmë lëmosh, po kërkojmë drejtën tonë dhe tani ne do të marrim iniciativën. Nëse sot deri në orën 2 nuk do të ketë realizim të kërkesës, atëherë ne do ta bllokojmë punën dhe le ta shëhë edhe rektori, edhe kryeministri, gjithsesi ku jemi dhe çka jemi.